Ja, në ndekësin me leqën e kajtë pashqesh, këtë qishu.
Oj, lë! Oj, lë! Pa, lë që pëtë në shmëj! Pa! Në pasë në fakultet i bjen ke një, lej, lë! Ke shlaj fit! Falë, në në lëpë, falë! Mo më shpak. Mo e vetë ka mërmar. Ah, ja. Po shas trupi se më shipi kraj talion. Kraj sa boja afra afra afra. Mo e vetën jo tensione, jo tensione. Afra afra afra. Hey. Kona, kona talion. Po rreth ta dorë. Ma shkoj. Kalze ti, çfarë grungje ke me 10 me 15 kalze? Me 22 se. Kalze me 60. Unë ku jam ko student kreti ndjekshin 10 çka kom bosh. Po anglisht jam ka prit me 16 çe. Po shiçi se ti në anglisht. Hei, anglishtja! Ange, he? Se juve kësë generatës anglishtja si ka shku kur, ta vitë sërbisht din! Ja, tanë që anglishtën e kum kry me kumpir. Ty, që ish me kumpir ang? Po dështë të dijen tas jam teknik pi bajshin dhe far vula, thanë me kumpir ma kanë dhru fotografin. He? He? Aha! Bile të studenta... Falë, qali? Bile, në vend me e në provim e kanë shti azem vlasin. E ka ljova, u kryu anglishtë, ata se di anglishtën... Letle, jo bashkaj. Je, për anglishtës këm je kërëne. Se? Pesh interesant prosreshat e profesor të anglishtës, gjithë jenë të shumë interesant. Pre zoti... U, i bro. Ma, bre, ma, shne, ma, se Ramazanas. Me më bënon se shkine vëj me nëmë. Ramazana. Me nëmë qashtë? Ramazan. A si ftori në kolidhe në amë sa dush? Shkë ku dollaj me radar. Që me radar a i të nëllë. Ej! O, so prej këty në vnesër kam probleme, kam një me kopjue. Am! Ej, nëne! Këta garant, këta janë që s'janë ro, ata që s'janë ro, kejtë s'janë ro për i provimit të i kojtë, ale, Je, je, dhe që s'janë ro, a dim se s'janë ro. Se? I kanë lonë fanë atë në këmë. Oh. Ves një pytje dhëmë jabë. Allah i lea është halo që ashtu të konvikti femna mi tho, apë ma thirë bre 310 filonë. E të thona jo jam ala nalë s'po muna. Nalë kë e ka? Pasha zoti që kë budolla 7 gjama në konvikti ka thytu më gjue. E dhona atin për me bo ma gjelës këto, apë din ha? Nuk i dilësha. Ati kur ti dilësha kë plikë për tukë. Ha, pa. Po në natë kojem konë seksi, valla. Valla, seksi. Pasha shpirtin e nënës. E boni i bje nënë, në runu. Atërën, kuna unë kam vikt pasin, në konë fanat, unë edhe një farek zonë e shoqa jame. Pa. Kur dilë shumë nga që kënjenaj, me shkve krejt ljek, se unë jem konë. Gjithmonë në vend takimin e kem lotë të fontona. Po, kjo e vërteta knoqë që ashtu akon, për shakum hjekon të më tho, këshyra nonën studentit. A një që akot kje që këshyra nonën studentit, gjithë një vi. Ho, ho, kur strashna. O, ku kon kja studentit e konviktet bëllë e furë të kon. U dhe ke ka jetë ke si zding. E bërë. Më të rritimri. O, valajte. Mësina luga se jeni edhe të reja këtë, për bravo je kuft, bravo je kuft, le të që dorën a i famë që s'ko frarë, a ko? O vëllohi jo, rranë kuft, se krenë zonini! Që shja, mëre? Zonë, vishpër! Ojnone, këtë dishka du të me kry, me s'pushin me kry fakultetin, me kry martesin, që ja? Për dhe me nore, për nërmal, i veloj, une për ju kalze qika drejt, për ju kalze qka. Edhe nuk kanë faj non, për ty kështu qëfar bukurosha, kështu rrit janë, qërë far bukurosha. Ta. Da, në qëri. Jo, ma mirë sa le dëzënin statistik, ma mirë kry në qezin. Jo, mi, për kje për kje për kje. Se shumica për ty në fana jëmë su me këqyre dhe kafe. Pa thuar? Pa vëllaj, pa që shia, pa vetë të më dit. Dhe se këqyre kafe, pa dhe aparatin e kafe se këqyre. Gjolem. Ha, shkojme nonë se pak si shumë. Pa, na përshkojmë. Pa shkojmë menë zë na pak. Na përshkojmë na pehona ka i gulash. Se këqyre që asohër të hanë ke gulash me hudër mu më trane i këtë nëhote. Ha. Këta garantë hojnë gulash, onë e ka me hongë një rejë, ola se ika.